Jo kusht të jetë, po dhe vllai im të jetë nuk e pres me. Ka 10-12 vjet që po e pres. Durimi i ka ardhur fundi. Për çfarë konkretisht i ka ardhur durimi të fundi, vjen Edmondi. Mirë se vjen. Përshëndetje Eni, Ardit. Përshëndetje publiku. Po, sherifin do ta përshëndesësh? Radhën tjetër. Ndërkohë ai shprehur kështu. Por po ai qa kërkon a unë, ai kërkon që të marrë para, po ai do m'jap me mua, jo t'i jap unë me. Djalin të ma lere i rahat, ati e ku es, se këtë pun do t'a zgjithun. Me që sherifi ka marrë përsipër që ta zgjidhë ai këtë problem, e ftojmë. Sherif, mirë se vjen. Përshëndetje publikit dashur, përshëndetje zonja Eni Çobani, Përshëndetje, zoti Sherif ka dalë se, Gjebreja. se deri aty do me thënë duhet, se e pashje po shkruaj drejt publikut. Me energji të papar. E pra, me energji të papar, po. Zonja Eni, po e lë çështjen tek ju. Po prisja që Edmondi ta përshëndeste në fakt, por e shoh që po e shikon dhe nuk e përshëndet, megjithatë do m'lejoni mua. Se e përshëndesat njeriu. Sepse Atëherë mua do m'lejoni të përshëndes shqiptarët dhe në emrin tuaj? Pra, një përshëndetje veçantë të gjithëve ju këtu në studio. Përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këtë moment. Unë sot ka një përshëndetje të veçantë, sepse kam një emocion me dy zotrit që janë këtu. Vin nga një qytet shumë i veçantë i Shqipërisë, që është Cakrani. Cakrani është vendi i parë ku babai im ka shërbyer mbas studimeve të larta. Dhe ruan një kujtim të veçantë Cakrani, por dhe familja jon, dhe në emrin tuaj, të Edmondit, Sherifit dhe të gjithëve ju këtu në studio, i përshëndes nga zemra, për respektin e jashtëzakonshëm kundrejt babait dhe familjes tonë, dhe në momentin kur ai ishte gjallë dhe kur ka ikur nga jeta, akoma dhe më shumë sot, ato më konsiderojnë si vajzën e tyre, unë e konsideroj si vendin tim. Kështu që kam një emocion të veçantë që kam dy cakranjot të mrekullueshëm sot në këtë studio. Përshëndetje zoti Edmond, përshëndetje zoti Sherif. Është shumë e rëndësishme që prindrit lënë një emër të madh nga pas. Neve fëmijët na bie që ta mbajmë atë sa më lartë. Kështu që besoj që jam munduar me shumë ndërgjegje dhe dashuri, që jo vetëm për Cakranin, po për çdo shqiptar të bëj maksimumin. Edhe një herë faleminderit. Çobanin nuk e harron Cakranin. Faleminderit. Edmond, fjala është për ju. Atë e kam krushki, kam dhënë çupën. Ke dhënë çupën për djalin, po. Edhe jam shumë i rënduar që kam ardhur këtu. Ditë, kuptoj, patjetër, shumë e vështirë është. Kundrejt atij njeriu. Po. Ky më ka marrë ca lek borxh. Prandaj e kam sjell këtu. Po. Sepse U bën vite? Sot 10-12 vjet i kam thënë kur dhe japsh, edhe unë e qoj gënjeshtar. Po, patjetër. Më ka dalë në Allafi. Ato që thua ti Dimarës, prandaj e kam sjell këtu. po gënjeshtar nuk më thua do ti gënjeshtar, për arsye se unë... Vesh vetë fakti rëshos. A shumë ka dalë një problemi edhe ti Dimarës ato lek, nuk ti mbar njeri lekët. Kur ti jap shëre, Kur ti jap shi, dale se kanë sa probleme dhe Si atia. mban njeri lekët, po ai ke mbajtur ti, ke 12 vjet. Po i mban pra, si e Po i mbaj se ashu e kam problemin. Si? Ashu i kam hallet e mija, zonja jem. Ashu i... Problemet e tua do zgjithuna. Problemet e zgjidhi veti. Ato probleme t'i zgjith. Ore, erdhe mi kërkove T'i zgjith probleme t'i kërkova lekët, po do t'i jap ato lekë. Ti mos u mërzit. Më shtrëngo sot. Nuk t'i jap, nuk thua do t'i. Do t'i japsh kështu ti me një kem. Po për të dhenë, Dimarës se nuk kam unë që të mbaj lekët e tua. Po më lërë mua se... Mos më detyro mua qa do akoma lekë tani, do akoma lekë nga kyti? Mos më Po tashi dale akoma, pse ti, unë do të them që nam edhe pak tjera se ashu kam e një problem tjetër. Jo, këtu, këte do marrë shmeti. Lere, atë që thua ti, po ti japësh. Si do t'i japësh ato dhe do marrësh të tjera? Më prapë që të më ndihmoj të mbaroj hallet e mia. Ku ta shikosh mballet tash? Kështu. Prandaj hallet do tua nuk më duhen fare. Këtë do t'i marrësh. Nuk më duhen hallet do tua.
Ka marrë vetëm në dafe unë tu. As i kam bajtu as njeri, as në bajtu kush nga bajtu. Ore, se Nuk di qa të ke bëj me mbajt të tjerë, dëre. Unë se di qa ke bëj me të tjerë. Se di me tjerë, Blek dhe mua ashtu kam unë problemet e mija dhe hallet e mija, Po? që kam arritur që më prure ti këtu, por ato probleme hallet do i zgjithun, edhe nuk ke pun ti, Ka që më as me me problemet fëmin, e tuare. nuk ke pun Ore, as me harroje djalin, problemet. as me nusen, as me Problemet e deskat. tuaj, ore, ti Ata ke mos zgjidhur mi na i mos hanë mi ti. Po pse ka marrë djalin ty atje atje? ku Ke janë. marrë djalin e zotrisë në Amerikë ti dhëndrin. Ke marrë dhëndrin në Amerikë se thot ma lërë thot nusën rat. Ke pun të mërmosh djalin. Po nusja tënde është vajzë e këtij, ore si ta lëri nusën rat se na utove tash. A është vajzë e këtij nusja e djalit tënd? Po do marri vajzën ai si? Zota marri Marri vajzën. vajzën mi ta marrë mos tjeta të shketoj detyroj për veta, këto i probleme, detyroj se unë. këto Po, dua lek nga probleme ty. ju disun. Edhe i marë unë pësipër, që do ja Po jap ma i ka lekët se qanë një nuk i hallë mbaj me dhëndrin, ka qanë një hallë. Ore, kur të japë qëre? Qa hallë, Jo, s'ka do i të në marrë. njërti, po kur të japë? Po do i marrëshë. Ore, kur të japë që shok? Ora ti marrëshë. Po vashë. Ta shi e kem shumë për mes të fjallën do t'i marrësh. Ha, Kur do t'i japë që lekë? sa të mbaroj këto hallet e mija unë që të jam drejtore në që Ore, njeriu ka shumë halle. Ka. Unë halle dhe të posë. Parojnë hallet o sherif. Ka. Jeta është me halle plot. Është me halle plot zonja e një Sigur dhe qopani. pak nga pak kishe filluar. Hallet e mija që më karen E mua di, mos po. i ndodh as një shqiptari Po, kështu. në rregull, po. Sepse unë jam Ore, se cilin po ta pyesësh këtu në sallë, Po. hallin e vetë e quan më të rëndin. Po, mirë Edhe me- mondi ka një hall tash. ka Çfarë një, kemi? po mirë më do ja jep më si zoni. tashi? Ja Si jap duket? më e një qopani, nuk i mbaj lekët unë. Po ke 12 vjet pra. Ore, kur të japë Kur qëre? kam, ore kur i do, në kur i shumë do. shpejt do t'i jap. Shumë shpejt do Sot, t'i jap. Ja, kur i dua, sot i nesër do. thua. Sot, prandaj Sot, ka ore. ardhur sot, që t'ja e për sot, tu për Po, para vashe publikut. ti i dashke Qyre që sot fletë erdhe me shumë vrap sot, unë Ha? do të them do m'jap shej qik të ndimosh, Ha? ti me kërko sot. Po dali i qik. Do t'i me leke? Nuk, Për mbysë. Ku të shikoj unë kështu s'prapë ty dhe mash me lekë ti. Të lutem, arsyen pse ja dhe, e ke ditur apo jo? Dëgjoj. Kur ti mori? Se i thon 10 vjet, 12 vjet. Kur fijoj, Keni qenë dhe më të rije, po. kur fijova vajzën unë, Po. atëre u bë miq me dashuri për aty, për ata dy pllumat. Pa këte, se të jam mik fare unë. Shu, Fare. Ha. Pse vetëm në këto vese? Po për ata vese, po. Se burri po tha, po tha, Halle, më nuk thot vesa, i thot Jo, halle. po tani ai quan vese, derisa s'ja ka unë dhënë. e quaj ves. Po i quan vese. Unë kam hallin tim. Unë ti ka marrë pa hall dhe nuk i kam vese që ti Ore. mbaj njeri lekut. Ore, nuk E të si kam them do bajtu të asnjëri mikër, ore, që nuk kokën të them do lek. të mik me.